Sot fëmijë në detyra kemi fjalën çorape. Një nga veshjet e stinës së vjeshtës. Ulu Ismaili. Një nga veshjet e stinës së vjeshtës. Kujdes. Dhe do të shohë edukatorja se çfarë keni realizuar me dorë të lirë. Çorape, vetëm mundohu të qëndrosh ke viza e zezë se deri tani po i bën shkronjat. Bravo. Medina, kjo e vogla ka vetëm ngjyrosur çorapet. Po, pe, kjo, bravo, edhe ti e ke bërë shumë bukur, uh, Rajla. Dale të shoh edukatore deri tani. Bravo dhe Perla, vetëm se do mundohesh të qëndrosh ke viza e zezë, tha edukatorja. Dale, bravo, shumë bukur, uh, Alea, bravo Alea, je shumë e mirë. Dale të shoh edukatorja Amelia. Bravo dhe Amelia, jeni shumë të mirë të dyja. Bravo, të mira. Ha, hajde këtu, Joeli. Joeli, këtu të ka thënë edukatorja, jo me zhgarravit gjithë fletën, vetëm aty ke figura. Dale kjo e vogla, bravo, dale. Rejana, të lumtë Rejana, ke punuar brenda figurës. Anajdi, ngjyros figurën, ha me edukatoren. Po, ngjyros figurën. Dale të shoh edukatorja, bravo, vazhdo, ha, fillo, çon. Vazhdo, jo, prit me edukatoren. Kujdes, shiko këtu. E bëre këtë që e bëre kështu gjysëm bishën. Bë on, tash i bëra një vizë, një rrumbullake dhe këmbën. Ha, bë, bëra. Dale të shoh edukatoren, dale Amari, Amari, bravo Amari, klum. Vetëm mundohu të qëndrosh ke viza e zezë. Dale, Rajde, ti, Geri, o, bo, bo, Geri, zhgaravina, Geri. Jo, Geri, s'ke realizu gjë. Fillon me edukatoren, dale Ismaili. Fillon këtë gjysëm rrethin, edhe i ve bishtin këtu. Bë rrumbullaken tash jo. Bë rrumbullaken. Ja, rrumbullaken e di ta bosh ti, një rrumbullak. Po nuk nuk themi nuk di, po mundohemi. Ja, shiko me edukator rrumbullak i thon kështu. Ose bishtin kështu, edhe rrumbullak këtu me këmbë. An, një cep kështu, shiko me edukator një kështu, formojmë këndin edhe Ja, bashkë po ju shikoni se çfarë po bën edukatorja jo, duhet të themi vetëm nuk di. Vazhdo bëj të tjera tash.